Më 16 korrik, Report Televizion transmitoi ekskluzivisht se SPAK kishte depozituar në tryezën e Ministres së Drejtësisë Etilda Gjonaj 8 kërkesa për izolimin e bosëve të krimit. Dy javë më pas, në një dalje publike, Ministre Gjonaj, kreu i SPAK Arben Kraja dhe Ministri i Brendshëm Sander Leshaj njoftuan se data 30 korrik është dita ku për herë të parë në Shqipëri aplikohet regjimi i izolimit të bosëve të krimit. Sipas Gjonaj, ky është një model i suksesshëm i përdorur në Itali, ndërsa tha se për të arritur në këtë pikë është dashur shumë punë. Ky është një regjim që po zbatohet për herë të parë, bazuar në modelin e suksesshëm italian, përvoja të cilit ka dëshmuar rezultate të jashtëzakonshme kundër grupeve të strukturuara kriminale apo dhe grupeve mafioze. Ky është një tregus i qartë i vullnetit të qeverisë për të intensifikuar me vendosmëri luftën e institucioneve shqiptare kundër krimit të organizuar. Kam firmosur reforma të rëndësishme, nuk kam as pak e friksuar dhe kjo është një ndër arsyet që unë kam firmosur dhe 7 izolimet e parë në 41 bis. Ishte kjo përgjigja e Ministres së Drejtësisë, Etilda Gjonaj, e cila ka firmosur të izolohen për një vit Arbion Aliko, Emiliano Shullazi, Blerim Shullazi, Gilmando Dani, Endrit Qyqja, Genci Balla dhe Endrit Zela. Unë mendoj që nëse ne, edhe unë personalisht, do të kishim frikë nga kërcënimet, unë personalisht nuk do të isha në këtë detyrë, tashmë prej 3 vjetësh, sepse janë ndërmarrë njësë reformash të tjera të cilat po gjithashtu kanë patur dhe kanë shkaktuar njësë elementash të cilat sjellin të njëjtat probleme dhe besoj që kanë qënë nga ato çështje që kanë qënë të pasgjitura prej shumë kohësh. Dërsa për kreun e spakar, Ben Kraja, situata, më herët ka qenë dhe e tillë. Që nga qelitë e burgut, personazhet të përfshira në krim të organizuar apo në strukturat të larta të krimit të organizuar, menaxhojnë sistemin jashtë territorit të burgut, duke kryer aktivitete kriminale dhe duke bërë edhe më shumë të rrezikshëm për shoqërinë. Ndërkohë, Ministri i Brendshëm Sander Leshaj u shpreh se aplikimi i këtij regjimi do të sjellë më tepër siguri dhe rend për qytetarët. Sipas listës së shpërndarë nga Ministria e Drejtësisë, rezulton se këta 7 të dënuar do të ndahen mes burgut të Peqinit ku ka qeli 41 bis dhe Jordan Misja njohur si 313. Genci Balla është i dënuar me 17 vite burg për organizatë terroriste dhe dërgim të shqiptarëve në luftën e Sirisë. Arbion Aliko me burgim të përjetshëm për vrasjen e efektivit të policisë Agim Basha në Lazarat, ndërsa Emiliano Shullazi, Blerim Shullazi, Endrit Zela dhe Gilmando Dani, si pjesë e grupit kriminal, janë pa dënim të formës së prerë dhe do të qëndrojnë në qelitë 41 bis të 313. Ligji për regjimin e posaçëm, njohur si 41 bis i përshtatur nga Italia, ka hyrë në fuqi prej janarit të 2019, por zbatimi i tij është vënuar për mungesë të SPAK që u ngrit vetëm në dhjetor 2019. Regjimi 41 bis është qëndrimi prej një periudhë deri në një vit në një dhomë të monitoruar me kamera 24 orë, pa takime, pa kontakt me botën e jashtme dhe pa të drejtë të televizorit në dhomë.